Prej më shumë se 3 dekadash nga rënja e komunizmit në Shqipëri, krimet njerëzore vijnë mbeten të pasbardhura. Gjatë një takimi të zhvilluar nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit me mbështetjen e ambasadës holandeze në vendin tonë, u tha se numri të zhdukurve është rreth 6000 persona. Shumë shqetësuese fakti që mungon një database sakt dhe harmonizuar mbi numrin e këtyre shtetasve, raportohet një numër prej 6000 personash të zhdukur gjatë periudhës së regjimit komunist në Shqipëri. Pjesë e këtij aktiviteti ishte dhe ambasadori Hollandës, Reinoud Vos, i cili u shpreh se numri të zhdukurve është i lartë, ndërsa kryetare autoritetit për informimin mbi dokumentet e ish-sigurimit, Gentiana Sula, tha se duhet një bashkëpunim nga të gjithë institucionet për zgjidhjen e kësaj çështje. Numri i personave të humbur është frikësues. Nuk e dim shifrën e sakt, por kjo është problematike. Është bërë shumë pak për të dhënë asistencë dhe mbështetje konkrete për familjet e personave të humbur gjatë regjimit komunist. Tu të gjithë duhet veprojë në ansambël, pushtetit vendor duhet punojë në ansambël dhe të zgjidhin atë pjesë të tyre. Por ajo që kam konstatuar ka qenë një pamundësi e tyre për ta kapur si çështje. Kjo çështje o kapet nga të gjithë dhe zgjidhet, ose një partneri vetëm nuk mund ta trajtojë dot. Deri më tani nga kërkimet e familjarëve të personave të zhdukur janë gjetur rreth 2000 persona, ndërsa fati të tjerëve nuk dihet ende. Ndërkohë kjo çështje tashmë është pjesë e negociatave për anëtarësimin e vendit tonë në Bashkimin Evropian.